Edhe Beatrix thot të sajën, unë meritoj më shumë. Beatrix Ramosej ndoshta vua nga brënda për fundin e historisë të lëmë për gjysmë me Donald Veshajn. Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por nga jashtë ajo duket e qetë, lumtur dhe rrethuar me pozitivitet nga familja dhe miqtë që zgjedhin të kalojnë kohën. Ajo udhëton, feston dhe këndon. I themi këtë duke parë sinjale që jep në Instagram pasi Donaldi nxori promon e një videoklipi. Në pamje të parë Beatrix pak orë më vonë postoi një foto të saj nga ditëlindja e modeles Oriola Marashi me mbishkrimin: "Unë meritoj më shumë."